Në kuptoj, ndërkohë, Ylli, duke parë gjithë të çfarë ndodh, sa do ndikoj kjo tek formimi i qeverisë? Besoj do ketë ndikim kjo çfarë po ndodh deri në 15 prill? Por nuk e shoh të ndërlidhur. Thoya më shumë shoh kështu një farë mundësi e dramatizimi të skenës politike koti për t'i dhënë efekte protagonizmi njërit apo tjetrit aktor. Krijimi i qeverisë është ashtu kështu i bllokuar për shkak të një rezultati krejtësisht të pafavorshëm për cilën do palë. Sistemi jonë kushtetues e ka dhe 20 deputetëshin e minoriteteve të cilat i ndajshtohen rezultatit zgjedhor dhe në diskursin e deri tashëm politik për shkak të rrethonave të raporteve me Serbinë, një dhjetëshe deputetëve hiqet nga aritmetika e krijimit të shumicës dhe kjo tash përbën një situatë në cilën qoftë pozita, qoftë opozita e ka bukur të vështirë të krijojë shumicë parlamentare në Kosovë dhe po ashtu ka një farë manifestimi të pozicioneve të cilat refuzojnë dialogun mes subjektit parë, dytë ose tretë mes veti për të krijuar një qeveri të re. Unë besoj se deri me 15 nuk do të kemi zgjidhje për këtë situatë, besoj se kjo do të zvaritet edhe më tutje deri në pikën ku do të kërcënohemi me zgjedhje të reja dhe në atë pikë besoj se do të zvetnohet pak kjo. Kush do kërcënojë, Ylli? Kur the do kërcënojë vetë Albin Kurti apo do kërcënohet do jetë situata? Sepse deputetët do të jenë të kërcënuar, ata që zgjedhen dojnë ta ndërmojnë mandatin për 4 vite. Dhe ai do të krijojë presion të ri i cili besoj se do t'i shtyjë qoftë dy subjektet e para, qoftë subjektin e parë dhe të tretë që të bëjnë një marrëveshje për qeverisje. Unë nuk shoh cila do qeverisje që bëhet nga njëri tabar do të jetë aq e ngath, aq e dopt saqë nuk do të mund të ketë më shumë se 6 muaj jetë. Kështu që duke pas parasysh sfidat që i kemi përpara, situatën gjeopolitike, është bukur naive të shihet se do të heci me një qeveri me 61 deputet. Do të duhet të kemi një stabilitet shumë të madh, i cili e bën Kosovën të jetë e gatshme të përgjigjet ndaj sfidave të kohës, të cilat mund të jenë bukur të vështira. Ndërkohë, Naim, për ty, si e sheh këtë situatë deri në 15 prill, do kemi apo jo qeveri? Në raport me konstituimin e kuvendit në legislaturën e kaluar, afati ka qenë presidenta kur i ka thirrë seancën konstitutive, ka qenë afati nënditor, në kuptimin që brenda 9 ditëve është thirrë seancën, ndërkohë tashmë i kemi po i vjen që 18 ditë sipas datës kur janë certifikuar dhe rrjedhimisht kuvendi po mblidhet kogjavon, edhe pse brenda afatit kushtetues. Dhe kjo po besoj që presidenti ka lënë mundësinë edhe kryeministrit aktual që është si parti e parë që të tentojë ta bëjë një shumicë në mënyrë që të themelojnë institucionet, por të shohim se çka po ndodh. Numrat, siç e tha dhe Ylli, nuk janë në favor të asnjërs pol, por afati kushtetues tashmë është duke rrjedh dhe në këtë kuptim, në këtë drejtim, organi siç është Kuvendi i Kosovës besojmë që do të themelohet, nuk besojmë që partia më e madhe parlamentare tashmë Lëvizja Vendendose do ta prolongojë me mos propozimin e kryetarit të kuvendit, besojmë që do të shkojë përpara me këtë pjesë, në ndërkohë tek pjesa për qeverinë mund të ketë edhe probleme të natyrës që deputetës të janë thonjza të shantazhuar në kuptimin që të shkojnë në zgjedhje, sepse ata kanë marrë mandatin për 4 vite dhe sipas edhe informacioneve dhe asaj që edhe praktikës nga zgjedhjet e kaluara, deputetët e kanë me hezitim të shkojnë edhe në zgjedhje të ardhshme, të shpejta, të parakohshme, për shkak që kjo do një mund të madh pasaj për ta rifituar edhe një herë mandatin. Ndërkohë, duke parë gjithë të skenën, Ylli ti përmende disa kombinime të mundshme. Cili mendon që është kombinimi më i mundshëm për të arritur 61-shin, Albin Kurti? Të arritur 61-shin, Albin Kurti mund ta bëjë duke marrë nismën Tazëm, e cila ka dhënë një shaj të vogël të kapacitetit për të negociuar dhe minoritetet në tërësi. Por kjo bën qeveri të dopt. Dhe kjo qeveri do të varet edhe nga 10
spaku 10 ose 11 deputet minoritar. Ata 10 deputet minoritar kanë një tendencë të varësisë së madhe nga faktori ndërkombëtar, qoftë nga njëri shtet apo tjetri. Dhe një qeveri e tillë mund të sfidohet para se të ndërtohet fare, për shkak të konstatimit të mëparshëm që isha se Kosovës i duhet një stabilitet qeverisës, i duhet një qeveri e cila përballet me sfidat e dialogut me Serbinë, të cilat nuk janë të vogla, që përballet me rezultatet e gjykatës speciale, vendimet eventuale që do të mirën fund të këtij viti, dhe cila do të jetë e aftë të zgjedh presidentin një vit më vonë. Dhe këto, pra një qeveri e tillë le të aportohet ende pa lindur. Do të thotë nga fakti se spaku 10 deputet minoritar do të kenë një farë ndikimi të shtuar të bashkisë ndërkombëtare dhe pa një akordim të tyre nuk është e mundur të krijohet ajo qeveri. Edhe anasjellta do të thoja, plus se zoti Kurti e humb mandatin, i jepet mandati ofertës së dytë dhe as oferta e dytë nuk mund të bëhej me të njëjtën logjik. Kështu që unë pres që do të ketë, duke u afruar ky afati i fundit, do të ketë një farë dialogu të domosdoshëm mes Lëvizjes Vetëvendose dhe Partisë Demokratike të Kosovës. Pra, pa i koalicioni i pa realizuar asnjëherë, apo jo? Pra, koalicioni... Dhe nëse kjo nuk ndodh, atëherë më gjatë shkojmë në zgjedhje. Pra, VVPDK, koalicioni që nuk është provuar asnjëherë në historinë e Kosovës. Ajo është basi im. Basi jot, Naim për ty? Basi për të bërë një tentim, në fakt, për një koalicion të tillë, atëherë do duhet që Lëvizja Vetëvendose të kthejë në pikën 0 në kuptimin edhe për secilin qëndrim. Tash, qëndrimet politike janë të ndryshme për ato që i mbulojmë ne, tek reforma në drejtësi, tek reformat në skemat pensionale, tek reforma në administratën publike, atëherë do duhet që Lëvizja Vetëvendose të tërheqë byron, Lëvizja Vetëvendose të tërheqë vettingun, Lëvizja Vetëvendose do duhet që të tërheqë çështjet që lidhen me aspektet tjera tek strategjia për studim të ligjit. Domethënë tek çështjet më etike ose tek qëllimet më kryesore të Lëvizjes Vetëvendose, atëherë ajo do duhet të shndërë ose do duhet që Partia Demokratike e Kosovës të pranonte ato qëllime dhe të mos i dërgonte ta them për shembull për kontestim në gjykatën kushtetuese ligje të rëndësishme për të cilat sipas Lëvizjes Vetëvendose përbëhen edhe qëllime politike. Në çet kuptim unë shoh problem, përveç që nëse dorëzohet një raport ose Lëvizja Vetëvendose ose Partia Demokratike e Kosovës dorëzohen për qëllimet e tyre dhe për këtë do duhet të na thonin sepse ligji ta them për byron për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme është në gjykatën kushtetuese për të cilën presim që gjykata ta rrëzojë. Janë ligji për fundin sovran që presim edhe prapë që do ta rrëzojë, ligji për zyrtarët publik që presim që prapë edhe ato ndryshime të rrëzohen sepse nuk janë në pajtim me kërkesat e aktgjykimit të gjykatës kushtetuese dhe atëherë do duhet që Lëvizja Vetëvendose të tregojë publikisht që a qëndron ende mbrapa atyre ligjeve ose qëllimet nëse gjykata i rrezon ato që të ndjek prapë sërish me ndryshime të njëjta apo edhe Partia Demokratike të thotë që unë nuk jam për nuk i dërgoj edhe në rast se ka qëllime të njëjta përmes ligjeve të tjera që vinë në legjislaturën e ardhshme. Do duhet një raport të dorëzohej në rast se do të ketë një bashkëpunim në formatin e koalicionit për me po të përmendim edhe disa gjëra se publiku i din. Domethënë është ka pasur 63 deputet, po e ka shpallur pavarësinë. Ka pasur qeveri që ka pasur 63-4 deputet që e kanë përmbyll me 10 projekt ligje që për mbikëqyrjen e pavarësisë Kosovës. Ka pasur qeveri që i ka pasur 62, 3, 4, 68 deputet që e ka përmbyllur çështjen e marrëveshjes për stabilizim asociim. Ka pasur qeveri që e ka përmbyllur çështjen e sigurisë me miratimin e ligjeve për shndërrimin e forcës së sigurisë në forcat e armatosura. Domethënë është mund të jetë fakt që 62 vota janë shumicë e nevojshme, por këtu më shumë do duhet që shumica parlamentare e ardhshme ose kjo aktuale tani që është në legjislaturë të mos jetë arrogante siç ka qenë në legjislaturën e kaluar dhe të bashkëpunojnë në mënyrë transparente dhe të dialogojnë me opozitën në mënyrë që të ketë edhe efikasitet, po edhe në çështjet më kryesore të si më thon të jetë më efikase
se ta thëm tek marrëveshjet ndërkombëtare, tek çështjet që lidhen me çështjet jetike në Kosovë, nuk besoj që opozita e ardhshme ose edhe kjo e kalumja kanë bërë problemet për qëllime elektorale, por kryesisht për shkak që shumica parlamentare, grupi më i madh parlamentar, ka qenë arrogant tek shumica e nevojshme dhe ka qenë edhe kërkuese tek shumica e kualifikuar që ka qenë me 2/3 e votave. Ylle e pash kishe një kundërshtie apo jo?